kam të ftuar në studio gazetarin Gazetari Zhabina për të folur më shumë rreth këtij rasti, por jo vetëm, lidhur me korrupsionin në sistemin e drejtësisë, në sistemin gjyqësor dhe duke marrë si shkasë Xhevi dhe me arrestimin e kësaj gjyqtare. Mirë se erdhe në studio. Xhevi, atëherë, cila është forma më e çuditshme që gjyqtar dhe prokuror bëjnë justifikimet e tyre gjatë procesit të vettingut? Në fakt, gjatë këtyre 4 viteve, domethënë nga viti 2018 edhe këtej kur filloi procesi i vettingut, ka pasur disa raste interesante por dhe çuditshme për mënyrën se si justifikojnë prokurorët dhe gjyqtarët pasurinë e tyre. Le të themi nga rastet më të shpeshta është justifikimi nëpërmjet fitimit të mira erëve, 10 mira erëve në baste sportive. I tillë ishte edhe rasti i prokurorit të Vlorës, Alfred Sali, cili u shkarkua ditën e sotme nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit. Ai deklaroi se kishte fituar 80.000 euro në baste sportive nga një kompani e vendosur në Gjibraltar në vitet 2014, dy vite para se të fillonte në fakt, para se të miratojë reforma drejtësi. Sigurisht që në fund fare ai u shkarkua nga komisioni për shkak përveç se kishte bërë një deklarim të rrem sipas komisionit. A i kishtë të cënuar rënd në figurën e prokurorit, duke vendosur që të luante, le temi, loto apo bigjoz në një farë mënyrë. Një tjetër prokurorit cili është shkarkuar nga drejtësia dhe ka justifikuar pasurinë në të njëjtën formë, është Luan Kaloqi, ishë prokuror në qytetin Elbasanit, a i deklaroi atëherë para komisionit vettingut se kishtë fituar rreth 50.000 euro në base sportive dhe këto para më pas i kishte vendosur ti investonte në një blerje në një dyqani. Në fund fare, komisioni vendosi ta shkarkonte nga detyra. Një tjetër rast, e njëta formë është edhe prokurori i prokurisë përgjithshme, ish prokurori i prokurisë përgjithshme Artur Selmani, i cili deklaroi se kishte fituar rreth 10.000 dollar në të njëjtën formë, asaj nuk mundi të kalonte procesin e vettingut, duke u shkarkuar dhe duke u nxjerr nga sistemi për 15 vite të ardhshme. Një rast tjetër i ngjashëm është ishte gjyqtari i apelit Durrësit, Kliton Spahiu. Ai deklaroi se kishte fituar 30.000 euro në baste sportive, por ky gjyqtar u bën një orë edhe për në fakt edhe për atë që njihet si El Clasico, pasi në njëra nga palët që ai kishte në proces vendosi që trupën e gjyqtarëve që kishte le të themi çështjen e tyre ta çonte në të shitë ndeshjen Real Madrid Barcelona. Ai është i shkarkuar aktualisht nga sistemi. Një tjetër rast është gjyqtari Fatmir Hoxha, ishte gjyqtari i gjykatës kushtetuese. Në fakt ai është më interesante historia e tij. Ai ka deklaruar se rreth 3.000 euro kishte fituar gjatë dasmës së tij, ku shoqëria, miqtë e tij e kishin hedhur në dasmë. Në fakt këto para më pas sipas komisionit ishin të pajustifikuara dhe ishin përdorur për të justifikuar një pronë. Paka shumë, këto ishin rastet më pikante bruna, por ka dhe rastet tjera ku gjyqtarë dhe prokurorë nuk justifikojnë pasurinë e tyre dhe thuajse janë shkarkuar. Si Xhevi, pasuria le të themi është një ndër kriteret që komisionet e vettingut, komisioni i pavarur i vettingut fokusohet më shumë dhe le të themi është kjo pika ku ngeli në klasë aktorët e sistemit drejtësisë? Pak komisioni i pavarur, shkalla e parë e vettingut, por edhe apeli kryesisht janë fokusuar tek pasuria dhe ky është një debat që vlon fakt në sistem pasi disa prej juristëve por edhe avokatëve pretendojnë se reforma në drejtësi nisi le të themi për verifikimin e vendimeve gjyqësore që janë dhënë në këto 30 vite që mos fokusohet vetëm te pasuria, por sigurisht që ky është një kriteri i cili është vendosur dhe për komisionet e pavarur kualifikimit, por edhe KPA-n ka mjaftuar për t'i shkarkuar gjyqtarë dhe prokurorë deri tani. Xhevi, falenderoj shumë për intervistën dhe të gjitha detajet që na përcolle. Faleminderit.